Me vendim të kryetarit të komunës së Ferizaj Tagim Aliut është emëruar drejtoria e re e administratës së përgjithshme, me qëras të organizua dhe ceremonia e pranim dorëzimit të detyrës së re. Drejtori deritanishëm Faruk Hyseni e ka liruar këtë vend për Aurora Ramadanin për faktin se zotri Hyseni ka kaluar me punë në njërë nga ndërmarjet publike në Ferizaj. Nën kryetari i komunës së Ferizaj Naim Ferati tha se propozimi për këtë emrim ka ardhur nga partneri koalicionit qeverisës AK-ja dhe është përkrahur si kuadër ambicioz dhe premtues. Një kuadër i ri, profesional, ambicioz, i cili i plotëson gjitha kushtet dhe kriteret e parapone dhe të paraqitura nga kryetari i komunës zoti Agim Aliu, sigurisht që kjo është një projekcion i kryetarit Aliu që qeverisja lokale të jetë përkundër moshës relativisht të rritë këtë edhe barazit këtë edhe përfasim të gjinisë së gruas në këtë qeverisje. Duke plusuar këto kriterë dhe kriterin profesional, besoj që tashme drejtoria e re Aurora do të jetë në krye të detyrës që nga nesër dhe do të udhëzojë gjitha proceset që janë në kodet e drejtorisë së administratës. Siç dihet, kjo drejtori është një drejtori mjaft e gjerë, mjaft e nevojshme dhe duhet të ketë një nivel mjaft profesional për të menaxhuar, po duke pas parasysh cilësitet e zonës Ramadani, besoj që do të jetë mbar mbir dhe drejtoria do të ketë edhe avancimin e proceseve të reja dhe të implementimit të programit qeverisë të kryetorit Agim Aliu. Me rreth vesh se drejtoria e re e administratës së përgjithshme Aurora Ramadani mban titullin juriste e diplomuar dhe ka përvoja të ndryshme me studime edhe jashtë vendit. Me këtë vendim u tha se po sigurohet edhe një përfaqësim më i mirë gjinor. Implementimi i programit të kryetorit bëhet duke implementuar në politika sektoriale nga drejtori dhe drejtoret e emëruara dhe po besoj që kjo është në kuadër të realizimit të procesit qeverisës dhe nuk ka asnjë gjë tjetër që mund të spekulohet nëpër qytet apo nëpër çështje të tjera politike. Kjo është vetëm një proces i realizimit të programit të kryetarit të zgjedhur dhe implementimit të platformës politike për qeverisjen lokale katërvjeçare deri në vitin 2021. Edhe ne zakonisht që jo vetëm në qeverisjen komunale, por në çdo proces, duke përfshirë çdo ndërmarrje dhe çdo organizatë të ndryshme qeveritare dhe jo qeveritare dhe biznesore, proceset e ndryshimit e emrimit zakonisht janë normale dhe vinë në kuadër të frymës dhe proceseve të avancimit edhe qyres përpore të platforma politike apo qeverisë. Kryetari i komunës së Ferizaj Tagim Aliu ka falënderuar për kontributin e tij të deritanishëm Faruk Hysenin, ndërka që ka uruar mirëseardhje në kabinetin e tij drejtoreshës në moshën më të rinë në qeverisjen e tanishme lokale zonjës Aurora Ramadani.